ka qenë një moment i vështirë. Kjo e këtyre muajve sigurisht ne përballemi me rrezikun për jetën, por për një artist i cili me këngën jeton, si është? Dhe çfarë bën ju tani? Jam shumë kurioz. Ti besoj e ke dashurinë dhe qetësinë tek goca. Unë kam patur pak fatin që kisha gocën, kështu që na ka mbajtur goxha të prekupuar së bashku me bashkëshorten. Por i themi mak, kemi patur disa evente si në Greqi, kemi patur disa dasma të fshehura si këtu në Shqipëri dhe plus kam një mini studio të vogël ku atje punoj për projektet e mia që i përgatis. Pra të themi që kemi një oasë ku aratisesh. Po, normalisht, sepse nuk mund të aratisesh nga muzika, sepse u ndaluan koncertet, dasmat, eventet, çdo gjë dhe ta haroj muzikën. Unë jam ditë për ditë në studio, punoj, ushtrohem. Kështu që muzika është pjesë e jetës. Unë gatmova se sigurisht goca është dashuri më vete, unë jam bërë dajo për vete dhe nuk ka dashuri më të bukur, po për artistët na erdhi një moment që thamë po ata çdo të bëjnë, se sigurisht kjo është një situatë e vështirë për të gjitha, po ju që keni pak të lidhur jetën me këngën, ç'u mund të bëni tjetër? Atë po mendoja para se të vinim tek emisioni, thosha veten time erdi dita më fundet të rregullohemi, të vishemi. Do të thënë ajo. Po ti paske thënë rrofsho Erman. Rrofsho Erman. Është e vërtetë. Edhe për vesh, do të thënë gjatë gjithë kësaj kohe nuk kemi menduar çfarë do veshim, kemi rënë të qetësinë. Por kemi qenë mirë, jemi ankuar kot. Jemi ankuar kot? Po. Se e pam edhe tek momenti një publik. Kemi qenë vërtet shumë mirë. Megjithatë, u them shëndetim mbi gjitha, sigurisht që është i gjithashëm kjo situatë, nuk është vetëm financiare, është edhe mentërisht, shpirtërisht. Sidomos për artistës, po si janë në skenë, po së kënduan... Të mungon puna, njeri ju pa punë është zhbosh. Thash, nuk është çështje monetare e gjitha, është çështje të vritet shpirti, ke nevojë të jesh pranë publikut, të durosh ndjesi të reja, këngë të reja, emocione të reja. Ju kanë shkuetur në këtë kohë? Po, tjetër, shumë një shkuetur, nga ka marë mali, për ato koncertet, nga postojnë video, kemi qenë filan vënd në Greqi, në Itali, kemi qenë filan vënd në Amerikë, se ka qenë koha që është festat e nëntorit, e gjithë njerëzit u dalin në video. Ja, tani do ishim. Është vërtet. Po, steratëve, ose kur të kthejnë këto kohë të festojmë edhe një herë. Po, shpresojmë së shpejti. Nëntori gjithmonë ka qenë për ju muaj më i zënë. Po, ne tani do ishim në nëntor, dhjetor, do ishim në Amerikë. Do ishim në Amerikë. Me koncerte dhe para mendoj që gjithçka s'mund bëhet asgjë dhe njerëzit do bëhet që presin, shpresojnë që të ndryshojë diçka. Po për këtë suportin financiar që është diskutuar gjithmonë në media artiste, është bërë gjithmonë debat televiziv, e keni ndjerë pak veten të harruar edhe të mbështetur financiarisht nga shteti, ka qenë një moment që keni thënë po me ne kush do të merret? Me thënë të drejtën, në Shqipëri ka shumë gjëra që mungojnë dhe tani për disa artistë që kanë punuar deri diku, sigurisht që kanë vartur më fal për sigurisht që po. Minimisht të ka vartur, sigurisht që po. Marina Jurgeni kanë lek. Kur flas për ju të dy, njerëzit mund të mendojnë shumë gjëra, dhe ai që ka lek, se Mali ka lek, letëria i ka ndërtuar, ka punuar, ka luftuar. Unë mendoj që po e heq veten time dhe po e heq të tjerë si puna ime që kanë punuar deri diku dhe kanë diçka. Unë mendoj që primarja njerëzit që ndoshta nuk kanë, sepse është një situatë që vërtet, pse duhet të ndodhin këto situata që ne të reflektojmë dhe të mendojmë. Unë kam qenë ajo që kam ngrënë edhe buk pa, ku di unë, pa djathë, fjala bie, dhe unë jam ajo që po ha buk me djathë ose do ha prapë. Nuk të vret. Nuk duhet të gjykuar njerëzit, sepse industria e muzikës, le të themi muzikës, është shumë e gjerë, eventet më saktë. Nuk fillon gjithçka drejtohet gishtit këngëtarit. Këngëtari ka bër lek, po ke instrumentistat. Le të shkojmë ke lokali, ke kamarier, ke banakier, le të shkojmë tek ai që ka delet. Do shesim mishin. Instrumentistat në Shqipëri kanë qenë pak të suportuar, kështu që do duhet të jemi bashkë. Kupton, ka qenë një është një zinxhir shumë i madh që duhet suportuar. Nuk janë thjesht këngëtarët, suportojmë këngëtarët dhe mbaroi u zgjidh muzika. Kjo është një zinxhir shumë i madh që duhet parë secili sipas nevojave që është kollaj të gjykosh personin. Nuk do të thotë ke lek dhe tani ti ja ke hedhur. Nuk ka lidhje, sepse çdo njeri duhet të punojë. Do me thënë, gjithë marrin rogën në muaj, po kur vjen muaj tjetër prapë, duan rogën e muaj tjetër, sepse jeta është vazhdimësi. Jo, problemi është, më falë, Jurgen, problemi është që është bërë dhe çdo gjë fasadë dhe ideat e njerëzit krijohet, të mëse kuj ka lekë, mëse nuk duhet ta gjykojmë asë kënd. Edhe ata që ka biznes, apo të është, nuk i dihet jetës. Vazhdimësia duhet, gjithë pos. Dhe rëzosh shumë poshtë. Ka pasur një moment me që më përmend e gjykimin, ka pasur një moment që jeni gjykuar pa të drejtë, keni thënë, po këta që kanë me mua, flasë edhe mes kolegve. Jo, personalisht, jo, personalisht nuk nga ka ndodhur. Nuk i marë për basë. Kemi lezuar në kolegë tanët që ndoshta marrin shumë të për reagime në diçka që postojmë, sepse ne nuk merrim shumë me anën politike, le të themi. Në qoftë se kam diçka, jap mendimin tim si Jurgen dhe besoj Marela si Mariol. Nuk merremi pse filani kryeministri e bëri kështu, pse
opozita bëri kështu. Jo, nuk kisha fare me politikën, flas në karrierën tuaj të gjatë, se ju bë të ditë tani. Sigurisht që ka dhe raste që na gjykojnë, për shembull që nga Thoi, që nga Qerpiku, më Betulla në tetra. Këto janë gjëra normale. U mësuam tashmë. Ndoshta në fillim, ndoshta më vriste pa. Jo, shumë ti, se jo se mërzitem, ka ndodhur një rast me Tërmetin. Po, mbi 10 vjet, mbi 10 vjet. Që e mërzitur, ke thënë çpatën me mua. Jo se e mërzitur, sepse ndonjëherë edhe ne njerëz jemi, nuk jemi të pagabushëm dhe gabojmë. Gjithçka na ka momente që dikush e përjeton më keq dhe atë energji negative për cilat ato forme. Megjithatë, sigurisht dhe ne njerëz jemi në fundit. Do të thonë edhe britemi, kemi familjar. Jam vrarë, të them drejtë, tani nuk më i marë si hajtë, po them, e shikoj, sigurisht që dhe ato kritika, pavarësisht se për momentin, them hajtë, më prapë i vlerësoj, brënda me edhe i vlerësoj, sepse ka ditë shka një riu, deri diku që meret me mua, se në momentin që s'meret, do të thotë që ti si asgjë. Kur meret dikur, qoftë për mirë, qoftë për keqë, dhe me thonë të ndjek, kjo është ideja, dhe mua kjo më kënaqë, më ndjek gjithsesi. E vërtet që në mesin tuaj ka një luft që e dini vetëm ju mes artistëve dhe kolegve, nuk ka aq dashuri sa trumbetohet në për Instagram, në media sociale, Mariola Yller, Mali Zemër, në fakt ka një luft të dëgjuar, në të dëgjuar është e vërtet. Për sa i përket, unë dhe Mariola kemi punën motër dhe vëlla. Nuk na bie bashkëpunimi shumë me këngëtar tjerë, le të themi, në punë. Na bie thjesht si koleg, si mi. Apo reatia mes njëri tjetrit? Jo, ka qenë zgjedhja jonë, ka gjejmë bështatje me njëri tjetrin. Po ku ka më mirë te motra vlla? Me të drejtën. Jo, nuk ka më mirë për shkakun, të paktën e di që do i kërkoj punën atë leku, gjithmonë bëjmë luft. Jo, po do i kërkoj ti vaji, do i kërkoj. Për kundrazin e ke leku nuk hym fare se Mariola Bilesë shumë tolerante, domethënë nuk ka lezet. Në çdo drejtë. Faleminderit Mariola, mos u jep atë gjithë ajo urkim. Nuk ka luftë të pjesë këngëtare. Me shpirt sigurisht që në nevojë sikur pa diskutim që ne jemi këtu të ndihmojmë njëri tjetrin. Sot jam mirë unë, ndihmojmë motrën, nesër është motra mirë. Kjo është sikur ta kishim gjithë çdo njeri. Besoj do ishte edhe kjo shumë ndryshe, do ishte bukur dhe më ndryshe, vërtet. Tani të merrem pak me ty, se kemi një gocë të bukur e për mashallah, që para disa ditëve, mos gaboj, u bë një vjeç, Marina. Edhe kemi disa foto, ti ishe pak hermetik, po ne i morëm tek bashkëshortja, i shohim pak, kishte një fest shumë të bukur, Jurgeni bab, halla ka qenë aty me siguri e gjithë familja. Sa ka ndryshuar, vllaçko, në një vit kronologjik jeta jote me këtë princeshë po e shohim tani në ekran. Jeta ndryshon shumë. Domethënë asnjëherë nuk mund ta mendosh përpara se të bëhesh baba. Por në momentin që bëhesh fillon i kupton të gjitha dhe ka ndryshuar jashtë mase. Domethënë çdo gjë bëhet fokus fëmia. Domethënë haron veten, haron nusën thojza dhe ke gjithë. Jo, mos e bëj thojza, harojmë fare. Vitin e, domethënë kështu thon, vitin e parë, vitin e dytë, pastaj kthehen çdo gjë. Gjithsesi harohet gjithçka dhe vetëm mendon për lumturinë e fëmijës. Kjo ka ndodhur edhe me ne kishim edhe ditëlindjen e gocës që bëri 1 vjeçë. Një organizim na doli shumë i bukur, u kënaqëm aq pak njerëz sa ishim. Ore halla, lë kokën për gocën si është. Po. Ne kthehemi ndoshta në spital. Shoqja e ngushtë, shoqja e ngushtë i themi ne. Halla si jemi. Kur vetë on thotë i thotë ima është erdhi best friend, vë shoqja e ngushtë. Është një dashuri. Edhe unë nuk e mendoja sigurisht që duam fëmijë të dy. Por realisht kur shoh impenjimin aty, nuk e di, duhet përjetuar kjo ndjenjë që të arrijë të kuptohet. Unë, kur më thoshe më përpara shoqet mia që kur të bësh hall do të çmendesh as tonë s'do të duar. Ja, më pëlqejnë këto rrëfimet personale. Më riktheni në studio, e mbasin fotografinë se i pam, se nuk dua të mbas reagimet e hallës. Tani më thuaj kur të thoni shoqet po, ti e merri një. Jo, thosha, okay, do ta duas, diskutohet se është gjaku. Ama të betohem që kur ka lindur Marina, kam dalë jashtë dhe thosha mamit, e dua dhe unë një Marina. Të betohem. Ta bësh një Marina tënden? Po. A i lartë e di, ta ka shtuar shumë dëshirën e mëmsis? Ndodhë kjo? Sigurisht, ishtë në kontakt me fëmijët, pa diskutim që ashtë më te për Marinën, ne i lutemi, unë i lutem Jurgenit bashkë me festimin, ma lini mua Marinën. Si ta nëse një vla që dëgjon një motë që ngordhë për gocën e vetë, është gjitha me bukur një jetë. Nuk diskutohet që shdo fëmi duhet. Unë po plasë për besën time, për vetë më arsye se ishte përjetimi i parë, gëzimi i parë dhe sigurisht që është një situatë komplet e re, shumë ndryshe dhe reagimet ndryshe dhe realisht ishte ashtu si që më thanë. Kush është gjëja që ti e qanë, që Jurgeni thotë, o, po e pati hala, jemi në regull të gjithë. Ka një punë të... Vajza.
Tani, mami i Marinës, festime, thot, rinin dhe shikonin gocën. Pas ka gocën aty afër, ta përshëndesim pak, edhe po na thonë, shpejtër malë, se ju e keni Terezi, bëni, o të keqen, përshëndetje! Përshëndetje, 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 bashortja kupton shqip? Kupton shqip, letë shqip. Okay, ka pak siklet, është lindur, rritur në Australi, po prap fletë. Ja, që e shpegoj publikun, babi sa po e shpegoj, por zonja është rritur në Australi, ka jetuar atje, lindur dhe rritur atje, por ne sigurisht është si shqiptar që jemi e ruajmë Shqipen dhe ju dërgojmë përqafime të mëdha. Fillimisht, përshëndetje Ermal, dhe falemderi për ftesën e emision, bashkë me Marinën. Dhe gjohë, ngordë për bebat, unë do të vitë të hanë në shpi, nëse më lehet atë e publikisht, mos ma të regoj shumë se unë ngordë për bebat. E patë që me jetë, falim derit për prezence në studio. O bobo, më duket Marina dhe bëtë një këngëtare. Unë ka ndryshuar komplet jeta. Do thosha që ndihem shumë mirë, ndihem e bekuar. Dhe do thoja që nuk ka lumturi më të madhë, sigurisht që lodhe, mërzite, në disa ditë, po që gërzimi është më i madhë, kur është Marina. Cila është gjëja që Jurgeli e bënë më së miri si baba? Marina, Marina, vazhdo të zemra dhe që duash. Ka një gjë që Jurgeli nuk e bënë mirë si baba, thua e tani në ekran, që të ta kapi këshu sedra dhe sa të vi në shpi ta qaj. Apo aji është perfekt si baba? Jo, atër, Jurgeni ndimon shumë, jashmase me gocën, kështu që palim dhe i zotë që ka një bakë shorë të tjilë. Hej, Marina. Se haj, mami. Ape të qenë. Marina. Do të flasë Marina, më duket. Po, pra, do të flasë Marina. Marina. Po. Marina në puqin fort, se ndoshta edhe unë pi komplet tani. Të përshëndesim e dashur, faleminderit për lidhjen, për qafime, qofshi me shëndet e jetë. Të uroj të jeni mirë, faleminderit. Një herë tjetër të presim në studio, faleminderit shumë për prezencën. Do të bëhet një nga bebet më virale tani, se ishte për mashalla. Kjo diskutimi kujt i ngjan e pse i ngjan është gjithmonë një lufë në shtëpi. Gjithmonë, gjithmonë. Po unë kam shumica thon Jurgenit. Çka ca që i thon festimes, po shumica thon Jurgenit. Kështu që e kam. Havasi jemi në këtë na ngjaj në soi ton, anës ton. Unë mendoj që i ngjan të dyja, të dyve. Të dyve. Të dyve. Kështu që e paqë me jetë dhe e përfundojmë çështjen e gocës dhe të familjes. Festima është ka lindur dhe jetuar në Australi. Historia juaj e dashurisë më duk shumë interesante. Po, kemi shkuar në 2012, në Mosgabën, kemi qenë për turne koncertesh. Unë sa po kisha dalë. Jo, jo. Më përpara, se 2012 të kemi qenë Amerikë. 2012 ka qenë, kemi qenë dhjetorë. Kjo ka qenë periudhë maj-prill. Shkova atje. Ishte, unë sa po kësha dalë, kësha nëzirë vetëm këngën e parë që e pamë dhe në televizor, vajzë vashën dalë e hapin. Dhe unë njojtëm atje, aty lindën shkëndijat e para, filluam ato bisedat e para, sepse është për të shuditur, ishte për të shuditur për gjithë neve, në fakt se të gjithë shqiptarët atje flasin gjuhën shqipe shumë mirë. Tanë janë këto sikletet, zdiskutohet, që zdo njeri ndjenë siklet, sidomos flasim lindur, rritur, festimja nuk ishtë ardhë asë njëherë në Shqipëri. Kështu që prapë gjuhën Shqipe, ne jemi abitur kur kemi vajtur atje dhe flisnin aq mirë gjuhën Shqipe, pastër, ato gjuhën Shqipe të pastër. Dhe unë jam krenar se tu ashtë bashkëshortja ime fletë Shqipen dhe kur ka marrë prindër, kam thënë kam gjetur një vajzë. Në isha përgatitur për intervistë në gjuhën angleze dhe unë surprizova shumë edhe komplimentoj festime që po në ndekë tani, isha bërë gati si një anglisht folës perfekt, lërë mos e thuaj, ndërkohë më surprizoj edhe mua dhe komplimentoj shumë se nuk ka gjë më të mi, më duket një mision që të ruajt Shqipja. Jo, vërtet, vërtet, shqiptarët në Australie kanë ruajtur traditën dhe i festojnë gjitha këto festat shqiptare, pavarësisht është larg, 24 orë me avion. Po, i kanë ruajtur traditat. Dhe me tënë, për ironi të fatit, Mariola ka qenë aty në këto shkëndijat e parë? Po, këtë ka qenë ndimësja. Sigurisht. Ka qenë ndimësja. Marija isha jo, uralitës e midis të dyve. Në këto këpucët e kuqe, dhuratat, i bajti i fjallet në fund pastaj, apo ti nuk u bërë e oguri për një një tyre? Jo, ti kam bërë e këpucë shumë për qef. Por jo për tradit. Jo, ta them dhe unë këtu, në fakt Qëse ka një peng për këtë moment, mund t'ja themi në ekran që a i një, dy, tre, detyrohet. Unë është i lumë të urim vla me familjen e ti, kjo është
për mua rëndësia më e madhe. Është është e vërtetë. Besoj për çdo motër. Ti e mendove një moment largimin nga Shqipëria? U largova. Përkundrazi u largova, jetova 5 vjet në Australi. Jo, flas definitivin, se di. Definitivi ishte, definitivi ishte, domethënë asnjëherë nuk shkova në Australi për të kthyer prapë. Por thjesht më mungoi jeta këtu, më mungoi aktiviteti im këtu. Unë vija vit për vit, një muaj, dy muaj. Po e di se këtë i bëja çdo gjë të vështirë, i bëja çdo gjë të vështirë dhe për veten, plus dhe për bashkëshorten, sepse ajo punonte atje. Dhe si rregull bota jashtë 4 javë. Është e vështirë domethënë të mbash edhe punën, edhe familjen, edhe në një vend të largët, sepse ajo do përkushtohesh aty. Nuk mund t'i mbash të dyja. Nuk mund t'i mbash të dyja. Është një gjë që do të zgjedhësh. Do jetosh në Australi dhe do rish në Australi, e do vish në Shqipëri si gjithë të tjerët, 2 javë, 3 javë do ikësh, apo do zgjedhësh Shqipërinë. Dhe e menduam me bashkëshortin, diskutohet, ish vendimi të dyve, vendosëm të kthehemi. Shqyqyr Zoti, themi shëndetin. Ajo është kërësori. Dhe janë për, për mrekullit tani. Këtë çështja e karierës tonë që ne meshkujt e kemi më të thjeshtë edhe të marrim vendimarrjet e një familje, e të krijimit të një fëmije. Për një këngëtare cila ka vite, gjithmonë diskutohet karriera apo familja, mos njëra të nën tjetërën, i ka pasur këto shqetësime edhe si një femër, Mariola, me vetën që a është kjo momenti tani, jo po mos krijimi një familje do më çdoj karrierën. Ka këto pikë pyetje në mendje? Unë mendoj që çdo gjë ka kone vet. Nëse ti i bë qëllim vetes për të dyja, e gjen kohën dhe i bën të dyja. Pastaj është tjetër çështje nëse ti pretendon të lidhesh mbas karrierës dhe mos të krijosh familje. Unë jam pro familjes dhe sigurisht që mendoj, sigurisht dhe në këtë moshë pretendoj që të krijoj familjen, patjetër. Karriera aty është. Nëse njeriu i dur, që është vërtet i dur për ty, besoj të pranon me të Ai është Chelsea, besoj, është thjesht njeriu i dur. Nëse ke diktë, nëse ai është njeriu i dur, nuk do të më ndaloj, ta vazhdoj edhe. Ti ke fiksuar me një karrierë drastike edhe kjo pastaj ta zbej. Absolutisht, sepse vjen momenti vet kur bëhesh nën, sigurisht ana mashkullore e ka më të lehtë se merret nëna. Bashkëshortja. Kështu që dhe un personalisht si Mariol pretendoj që kur të kem fëmijën time, t'ia përkushtoj atë kohën e dur, dhe pastaj vazhdoj karrierën. Pata kohë do e bëj. Spata do përkushtohem me fëmijën. Manifestimja ishte shumë e mirë, e kuptoj me është dhe bashkëshortes, mund të thotë në ekran, po më thuaj ti 2-3 gjëra që Ermal s'e ka marr akoma dorën si baba. Punë të shtëpisë, më vlla. Po të për shembull çfarë? Po punë të shtëpisë, të laj, të gatuaj, s'di unë. Po mirë, këto tani besoj që s'e ka marr dorën kurrë. Mirë, mirë, jo ndonjë, jo më, jo. Jo ndihmoni organizatorin. Ka goxha, unë ndihmoj tek punët e tjera, për shembull, po ti je diçka që është prishur për të rregulluar në një gozhd, në një dollap, diçka, ato jam. Është e vërtetë që temperaturat e para të gocës janë një siklet më vete për ju si prindër. Nuk kemi pa atë shumë janë diskutuar. Janë siklet kurçan. Janë ngarkesë shumë e madhe, si të thuash doktoreshën gjithmonë te doktoreshën telefon pediatren, e bim telefon. Goca ka temperaturë urgjente, ri i qet na thotë, "Shqyrë që kemi pediatren shumë të mirë, e përshëndesim." Edhe kemi qenë të qet nga ky kran, nuk kemi shqetësuar tepër nga goca. Edhe ky është lajm i mirë që ajo është e shëndetshme dhe e pat se sa qoftë e mirë ishte edhe një dashuri më vete. U Shoqërosëm shumë orë Ermal, orë ngordhë për fëmijëore që bëni kështu. Në fakt nuk ka si fëmijë dhe unë jam i lumtur që edhe sot po flasim për familjet e shtrenjta. Ne do të shkuptemi për pak fare publicitet dhe rikthehemi sërish në transmetimin drejt për drejt me dy artistë që i doni fort. Rikthehemi. Kam një intervistë Mariola apo Jurgeni, ju më thoni se cili nga ju të dy nuk kënaqet me dëgjimin e parë të një këngë të re. Mariola. Cili nga e të dy? Kam përshqipje e Jurgeni që i ditë gjitha përgjigjet. I ditë gjitha përgjigjet. Cili nga e të dy dashurohet me dëgjimin e parë, Jurgeni? Apo? Varet, jo? Dashuri, jo. Okay. Jo, e kupton tani që edhe Jurgeni e ka të parë. Po, pëlqimi, kupton? Cili nga e të dy është më merakliu gjatë një projekti flas për videoklip? Mendohet Mariola. Të lutem. Ka një moment që e ke tepruar, ke thënë te prova pak, po më falni. Jo, ja, ja, për të tepruar as jo? Pak. Asnjë herë deri në tretë mëngjesit aq. Ne po besim tha Ermal vajë ora 3 mëngjesit ndërkohë ajo thot vazhdon punën. Po s'është vërtet, pse un kërkoj ja, kërkon minimumin e maksimumit. Okay. Jo maksimumin e maksimumit. Më pëlqeu, mirë, tani ti kuptoj një vllaç shko tani që do ta ngatmojmë pak motrën. Cili nga ju të dy vë vulën nëse kjo është kënga që do të nxjerrim e radhës? Të dy. Të dy? Të dy. Të dy, jeni të sinqert? Po. Po. Okej. Cili nga... Me të më falë, ndonjërë kemi ndëryre e mami, babi, festimia... Ka ndëryre e kështu? Ka, po, sigurisht. Konsult. E dëgjëve shumë ndimin e familjes, sigurisht. Konsult, familjar. Të njërzve, të anë më të afert. Cili nga ju të dy, do më shumë elemente folk, bio, të vërteta në një projekt? Cili është aji që
Ermal ka lezet, dua një orkestër për së gjallë. Edhe këto të dy. Të dy? Të dy. Si pas vendit, si pas kohë, si pas vendit, më thënë, nuk duam të dalim nga ato... Ne nuk kemi, besoj dhe shpresoj që nuk kemi dal nga tradicionalia, për çfarë ne jemi të njohur dhe jemi prezantuar në publik. Cili nga ju të dy, për përfshire në një këngë të letë, thot, po duhet ta bëjmë ne këtë? Unë. Jurgeni. Jurgeni. Po, unë jam pak, mendojmë dy herë, kur do bëjmë një këngë e letë, do me thënë, o duhet të jetë diçka që të bëj bum, jo diçka thjesht hajta bëjmë. Më kupton, duhet të jetë, duhet të ma vrasi veshin, them që po, kjo këngë po e bëm në Marela, si shpirti binjak, fali, janë dy këngë që ne realizuam, dhe në momentin e parë janë, le të themi, kanë ato motivet, po prap janë muzike e letë, dhe në momentin që sa i dëgjuam, të dy i pëlqyem, thamë, po, këto do t'i bëjmë dhe vërtet, u pritën shumë mirë. Kurse Marela është pak më tolerante, thotë, po e bëjmë, thotë e bukur është, pse mos ta bëjmë? Nuk është se jam këmbgulse në një projekt për sa i përket muzikës letë. Okej. Sigurisht që nuk diskutohet artisti edhe eksperimenton, provon, më thonë, gjëra të bukura, na shkojnë, shumë publiku na do dhe këngë të tilla, sigurisht. Se live këndojmë dhe muzikë të letë, thjesht. Cili nga ju të dy thotë, jo, këtë nuk do e bëjmë kur dhe për çfarë? Autotunin i themu, nuk e bëj kur dhe... Që regulojnë zërin. Se më ka ndodhur një projekt që donin vendosin pak autotune në vokalin tim, si ishte pak këngë në banë në Marela, dhe nuk e bëm materialin. Do me thënë, aji materiali u pezullua, vetëm sepse thash, nuk vë autotune në vokalin tim dhe haroje. Do me thënë që të më ndryshoj vokalin ato lullet. Për gjëra, nuk mund të themi do të kur, se varet për qëfar konkretisht. Në pun mund të dodin shumë... Janë gjithon të punat të projekte, nuk plasë për gjëra personale. Ndoshta ndonjë në lidhje me ndonjë luka, ndonjë veshje, shumë fjala bie që unë s'kam eksperimentuar edhe më thot bëje këtë gjë dhe do e bësh, themi jo, nuk e bëj nuk ose nuk del kur, nuk them kur. E kuptova, por ama je i preshon shumë eksperimentit nëse do të bëhet. Cili nga ju të dy i prish më shpejt lekët e koncerteve? Pas ke qënë në ti tani, se jo më falë. Ju më shpite keni shumë të kohajshëm. Dhe gjithë mund thua s'kam roba. Poja një sekundë, të mendosh, Jurgeni e ka shumë të thjeshtë. Një gjukë, një gojë. Jo se ka të thjeshtë, dhe e një shonë, po i keni. Tani, të vijun aty, të vijun këtu, me gjinse, me palto, me një shumë do thonë, gjuna e shkreta, nuk ishte që të vijshte. Ka punuar gjithë të kohë. Për shumbull do thonë, ka 10 dolape dhe ti thua s'kam. Jo, nuk them nuk kam. Nuk them, por nuk mjaftojnë. Unë do thoja këtu që deri... E se ishte e bukur, nuk them nuk kam, por nuk mjaftojnë. Nuk mjaftojnë. Unë do thoja që deri të parës e të bëhesh familjar, Marela ta merte në këthes, këshu për argjimet. Kurse tani flasë që se unë kam argjime tjera, familja ka argjime që nuk përretën veshja, nuk të bënë zdoj që janë një karotës e vajzës, një... Pra ne beqarve tina ju si figur Kjo tani duhet ta uli pak që kur të bëjë kjo familjen e saj, atëherë mos i vënë. Jo, tani na dërti prishim lekët, bëjmë ç'të duam. Na kompensojnë beqarve, por do na vihen e koha. Cili nga ju të dy kursen më shumë? Besoj tani do ta them Jurgeni, apo? Ndoshta edhe të dy, jo, jo, të dy kursimtar, nuk është se nuk e kam në kontekstin negativ, por më vjen që nesër më është aty. Të them të drejtën, në përgjithësi treguar do lëshuar. Dhe kemi ecur në një hap gjithmonë. Për shumë gjëra, jo vetëm. Dhe kur ndihmojmë dikë, ndihmojmë të dy bashkë. Dhe kur hedhim lek diku, e hedhim të dy bashkë. Domethënë gjithmonë jemi krah njëri tjetrit për kështu gjërash. Më thoni një blerje, një shpenzim që keni bërë dhe tani thoni si dreshin e mora atë gjën, s'e përdora kurr. Ka një gjë që qeshni edhe kur e shikoni rroba, objekte, aksesorë? Ja, unë nuk jam, nuk argjoj këshu tek aksesorët e robat, nuk argjoj. Prit se kemi një diçka që ka shumë gjëra që ke blerë kot? Jo, nuk kam blerë kot asgjë. Asgjë? Vjen momenti që përdoren, ta apo shumë të mendojnë që janë kot. Janë funksionale. Do vit dita që do bëhem funksionale. Kjo refreni gocave, zonjave dhe zonjushave. Cili nga ju të dy mendohet shumë për një propozim koncerti apo dasën? Pra, do të di kushtet, do të di krahinën, do të di pazarin, kushtë shikon me detalje? Unë i shikoj pak, edhe Jurgeni, se Jurgeni merë. Marela i shikon pak, po tani, kote fundi, që kur jam këthyrë këtu, merem unë me organizimin e eventeve, menajimin e datave, këshu që gjithë, ne kemi të saktuar atë, si të është kontratën tonë, atë planin tonë, mëndë, këshu që në momentin di kushtë telefonon, i kemi kushtet. Unë jam pak me prerë, në fakt, unë të nuk është punat e tolerimi, se sigurisht që dhe tolerojnë, pa diskutim, unë jam pak me e prerë, kurse Jurgeni ka mënyrën e komunikimit, ndoshta
edhe si djalë, edhe më, se unë femër, më kupton, e kam më të kollajshme me ndoj. Negocioj, më të njam, pra, ja di më... Më dasëm të negocioj me Jurgenin. Me Jurgenin, po. Po, dje se prap të Marela të përfundoj. Kopi dru, prap të ka të përfundoj. Se të ndodhë, që pjesa me më dhe i thonë Jurgenit, po së kur të flasim dhe pak... Me gjitha të unë e kam lënë mirë besim Jurgenit, që se a marë bolë. E kuptoj. Tani që erdi Jurgeni, kemi ndarë të dyja. Tek repertorit, mund të eksperimentoni me çfarë lloj muzike, në përdasma e vendit, nuk e keni problem. Përveç muzikën e huaj. Përveç, jo. Tani, më që jemi tek muzika, edhe të gjithë jemi mësuar ore me këto të jugut, që na pëlqenë, na bëhet zemra mal. Po nuk e di nëse keni momente televizive që ju këndoni bashkë një këngë veriore. Po. Kemi, a mund ta kemi. Jo, televizive nuk e di, po live. Në për live. Televizive. Sepse na është kërkuar gjithmonë të këndojmë jugun. Me që më the 5500, 6000 euro do t'japun për një moment televiziv të veriut, Mariola. Më duket se as me 6 nuk ishte okay, sesa nuk e di pse është kështu, po është nga jugu. Të lutem, të lutem. Jo. Të lutem, të lutem. Jo kaq poshtë. Unë që po mendoja të lutem me marrë që janë këto. Ti rofsh, falenderit shumë. Po për një këngë fare, thash unë. Që na vlerëson, inshallah, inshallah. Për një këngë bëj shaka, bëj shaka. Bëj shaka ore se kjo ta nxin jetën pas emisionit. Do thotë pse mua ti dhe Jurgeni më ngacmuat për lekët. Nuk është aq e mirë sa duket. Do na i grihet e pas emisionit. Tani do të këndojmë një këngë ne të veriut. Të veriut, të veriut. Tani nga çfarë zone për shkak? Ç'të duash ti nuk merrem, unë jam nga Berati. Nga Berati. Po çeti atëherë me. Po, po më që un thash, ta kemi një moment magjik nga veriu. Nga veriu. Sa i mirë që jam unë, pse do të më rrash? Nuk më vjen keq. Mund të sugjeroj të dy, do të sugjeroj një të remzies me nexhatin, duke qenë motor vëllai. Po jo, do kjo do veriu thotë. Po veri Kosov, a bre dia. Kosov. Do është edhe krahasimi shumë interesant që. Po Gjerdani me dashuri. Ose Gjerdani dashurisë. Ah, po. Atë ndam. Atë do të bëjmë. Gjëja se dha motor e vllah shkon direkt. Ja vjedhim direkt. Nexhatin i kemi. E bëjmë si generitoni ju se un jam një mistrec Berati, ti do e kuptosh të. Por zonja dhe zotrin, në një moment unik televiziv, ata erdhën më në fund dhe si erdhën për herë të parë në ABC e pasdites, Gjerdani i dashuris. Gjerdanin e dashuris, aman i aman, jo ti gotë se vogële mos se prish, aman i aman, ta kam falë ty zemrën që ta dish, gjanë e gjanë e gjanë, ti e gjysma ime lumë turis, aman i aman. I e si ana, i e si djeli, ti për sytemi, më beso kur je largë me je, pa ty s'mun të ri, i e si si ana, jesi djeli, ti për sytemi, më beso kur je larë me je, pa ty s'mun të ri. Gjerdanin e dashuris, aman e jaman, jo ti gose vogële mos e prish, aman e jaman, ta kam falti zemrën që ta dish, gjane, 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 ti e gjysma ime lumë turis, aman e jaman. Mundohemi, jo? Po jeni dashurit të dy, edhe ta një besoj pëse ti nuk do ato autotune, se do ishte më kati përdori autotune. Dy zëra që erdhen me njerës, kemi bërë asë një provë, se mendoj kur gjërat bëhen me skenar darin shëmtuari, kur vinë kaq naturalisht janë gjithmonë. Jo, ja kemi marrë dorës fatmirësisht live, është gjë shumë e rëndësishme për artistin. Dasmat nuk të japin mundësi. Nuk diskutohet që dhe neve kemi qenë aq perfekt, aq profesional, ndoshta e mira e perfekta s'ka fund, gjithsesi. Ne mundohemi nga pak, këngët që i pëlqejnë publiku, këngët që edhe ne vetë i pëlqejnë, për shembull, siç kënduam Gjerdanin, ka këngë shumë pafund të kolegëve që na pëlqejnë e këndojmë. Këndojmë me kënaqësi. Dhe na pëlqen për nga juaj, jo personale, po e zemrës, së krahinës që thua Mario Lermal nuk e ndroj me askënd. Edhe nëse ma këndon dhe tani do ta ndija një kënaqësi të shtuar të programit, që thua është e jashtëzakonshme. Unë të them të drejtin jam shumë e dashuruar me këngët e veriut edhe të Kosovës. Vërtet? Më thonë sigurisht se jugun e kam brënda meje, pa diskutim. Aha. Por kam atë qefi dhe sa është në epit mundësia kur kemi fjale bie dasmor nga veriu apo dasmor nga Kosova. Me zi presim, themi sa mirë do këndojmë në fundë. Janë shumë këngë, nuk është se nuk e di, Jurgen më ndihmove ti? Jemi për pikërisht, duke qenë se mundojmë t'i këndojmë të gjitha, na pëlqejnë të gjitha zonat e Shqipërisë. Për shkakun kam shumë qejf dhe këngët e Skraparit, këngët polifonike, domethënë këngët e Vlorës diskutohet, këngët Labe, Iso, me Iso.
Kështu që i provojmë të gjitha, nuk do thonë, nuk do thoja që kemi një këngë. E bëjmë, e provuam Kosovën edhe Gjerdanin. I rikthehemi pa. Provojmë edhe Veriun. Hajde ta vallëzojna vallën e Metropolis. Hajde ta vallëzojna vallën e Metropolis. Herë ke molla e kuqe, kufiri Kosovës. Herë ke molla e kuqe, kufiri Kosovës. Se ndoshta e kapa pak më lart. Jo, jo, e, po, e janë po, zakonshme. Po i këndojmë në përgjithsi. E kemi qenë. E disa më pëlqen, se ne jemi rritur bashkë me një ditën në kuptimin e karjereve respektive, po mënyra se si ai të shoqëron, aq lehtë më pëlqen pa fund. Do të thonë, ndërsy kuptoni, dhe kjo më pëlqen. Suksesi, me thënë të drejtën, mendoj, dhe unë si Marion... Unë ndjeva tani, jo për të bërë qefin, se vërtet sigurisht unë i dua njerëzit që ftojnë në program, mund të thoja ata të dy nuk i dua në program, por e ndjeva në sekond që ai të shoqëron në mënyrë fantastike. Dhe është një ndim, prandaj dhe thash pak më përpara që ku ka më mirë se sa vllai, aq më tepër një përputhje që kemi me zërat, sepse të këndosh edhe këngë të Shqipërisë mesme, të Veriut apo të Kosovës, këto këngë sidomos që duan zëra shoqërues, nuk e bën kushdo. Unë kam vënë re dhe sidomos zëri femëror ka nuanca të ndryshme dhe duhet një mashkull që t'i përshtatet më së miri. Dhe të betohem, unë kam kënduar me shumë këngëtarë që mund të kem bërë zërin e dytë. Perfekt siç ma ka bërë Jurgeni asnjë, madje edhe në studio. Fundja ne punojmë për njëri tjetrin. Po, edhe në studio diskografike kur bëjmë këngë, Jurgeni është ai që i bën gjithë zërat. Po, bëj vokal. Bëj një gjë që ndoshta se keni menduar për shembull, ja marr aty këngën dhe e bëj për vete. Si mund ta këndoje ti vetëm ti babalën? Ti. Babale, babale, hajde mora man. Babale, babale. Djalë ka pedan. Stop, më pëlqen, si mund ta këndonte Jurgeni për shembull aman aman, vetëm ti. Aman aman zemër xhan, unë me ty gjeta belan. Aman aman zemër xhan, s'ka ilaç që bën derman. Si e këndon vetëm ti unazën e dorës? Unë vdes për këtë këngë, më pëlqen. Madje është kënga jote preferuar e Jurgenit. Në fillim kur diskutonim thoshte Jurgeni David të dy. Ta marrun ku aty? Jo. Mua më përshkente, por të Jurgeni më nuk e dje dëshuroja këngën kur e dëgjoja nga Jurgeni. Sepse vetë ka idejuar gjithë shka, dhe më thonë muzikën përsa i përket. Dhe unë dëshuroja që thosha sa e bukur kjo këngë, thosha po ta këndoja unë, do pite si që këndon Jurgeni. Ja, e bëjmë tani një provë, ta këndoj vetëm Mariola. Unë azën e dorës, për vajzën e blorës, djali më që ta soli, për nuse të mori. Mirë, ja të bëjmë pak fare Jurgenit, bëjmë për shembull Dasma jon, që është e jotja ekskluzive, ë. Ë, do nis direkt te pjesa e dytë. A tha se arrove. Dilo dajo, hidhe një valle, se gëzim të madhe na ngjalle, hidhe këmbën për mbi këmbë, kërse në ermali veti nëntë. E tjetër sova dhe unë, tekstin. Unë ju falenderoj shumë. Faleminderit e tjerë. Je dhe Dajo, jo për gjë, më faqen në preva. Je dhe Dajo, the jam Dajo. Që ishta, jo, ta bëra, gjenë Dajo. Mirë, oke. Ka disa personaje, për shumbull, mund të atrahtojë në sekond për të thënë që e kam qef një duet me një artist shqiptar, që mund të bëje me shumë qef. Jurgeni e lëm ato ditë meret me Gocën, le të meret me Marino. Unë, të përja unë një këngë. Nëse do të ndihmoj unë, i kisha këtu disa emra, po theme Bujar Qamilin. Pa tjetër. Me Artyula Toskën. Pa tjetër. Me Valbona Memën. Unë i vlerësoj, në përgjithësi të kolegët e mi, se cili ka të veçantinë e vetë. Nëse është një projekt i bukur, unë jam pro. Pra nuk të definon emri se sa kënga në tërsi. Kanarë, të them të drejten, unë kam pasur më përpara, kur filloha bashkëpunim me Jurgenin, kisha shumë kërkesa, të them drejten nga x kolegë, për të bërë bashkëpunime. Të them drejtën, kisha shumë dëshirë, nuk është se nuk doja, por duke qenë se ne dolëm motor e vlla, dhe unë ruajta pak, edhe tani kur vinë momente që na kërkojnë bashkëpunime, pra ju jeni partizan që të vazhdoni bashkë? Jo, absolutisht, do ketë eksperimente. Do vide momenti që, sepse ka nevojë publiku dhe të momenti joni daljes, kupton? Por prap, kryesoria duhet motor e vlla. Ka nisur një rrugë që mos ta ndërpresim, deri diku. Pastaj do ketë eksperimente, diskutohet, nuk pendojmë. E fikë fare. E te prona një moment, nuk e duam një duet me Mariolën. Dikë tjetër, kë mund të merrje? Që momentalisht nuk do mendoja, thjesht do bëja, jo me, nuk do përmendja emër, po qefim do ishte të bëja një këngë
të skraparit. Kisha polifonin, do me kisha grupin që shoqëron, të këndon shumë shokën beq, që ndë i kam shumë, ja këndë që i kam shumë qef, dhe sdomos në Australi këndoja jashtë masë e këto këndë se preferoshin shumë. Po mire, bjurim kështu me i këndë skraparit vetëm tënde, me që dhe Mariola sa po e konfirmoj që ti i qanë këndët e skraparit. Unë kam beqë e morë shokën beqë, ndoshta nuk e realizoj si që realizon dikur që këndon këndët e skraparit, por atë ti me në temi. Edhe është unike shumë, unë mendoj që folkurin këto i ka pasuri të jashtë. Pasuri e këti vendit, duhet mbajtur. Në përgjithësi këngë të i se po ndërpres, më falë. Shumë gabim, më mëndë të më magjike po na i ndërpres. Është vërtet që kënga e jugut, këngë të lape, kanë dhe atë mbështesin shumë të madhe. Të mbash një zë, unë për vetën time, për shumë, a kam pak të vështirë të mbaj zë. Sepse jam mësuar gjithmonë zë primar. Dhe kur mundohem me jurën, e them që ka e vështirë, se them do njërë, amë se shumë e thjeshtë është këngë e jugut. Po kur e mendon dhe këndon për shumë për të bësh një zë dytë apo të tretë, është realisht e vështirë. Duhet thënë dhe në studio kur që rije merresh për zërin, prap, thua, që nga e vështirë. Të të kërkoj një ndjesën publike për t'ju treguar dhe sa ju dua. Unë gjithmonë në pjesën e fundit e emisionit luaj me publikun. Koha sot fluturoj, do të më duhet t'ju kërkoj ju ndjesë, ndoshta i heqim edhe numrat e telefonit sepse koha fluturoj, po unë nuk e kisha menduar që këta do t'ishin kaq të mirë edhe të gjitha minutazhet edhe gjithçka që ndodhi sot do të fluturonte, kështu që ndjesë do të luaj nesër me telefonatat se ç'ti bëj dy artistëve që kur bëhen bashkë japin shumë dashuri. Tani se nuk të lërë, kjo tani do plasim në stop. Tani, shkojmë të kënga e skraparit. E, beqë more shokën, beqë për te jurës, e more, urës more të qabesë, edhe mbeqë more, mbeqë more, mbeqë more, shokë mbeqë. Nuk po e zjashtë. Êshtë e vërtet është e bukur kënga e jugut, po kur shëqërojt me ato zëra si tha jurë. Duhe shënë zëra, në kjo është kënë që kjo do një... Vërtet një emocion shumë e madhë, transmiton shumë emocion. Ne, kure këndojmë në publik, aty duke gjithë shka. Sepse si rini me ndojmë që amos e janë këngë të baba qemos, të thonë të rindë. Po realisht në koncerte, kur jemi jashtë, dhe rinia, do me thonë, rënqetet, dhe ne vetë emocionohemi. Janë si puna e ka basë, që janë njërëzit, kur që të të këngë, kujtojnë vitet. Ne kemi një folklor, ne kemi një folklor të nuk e di shumë të bukur, nga veri u Shqipëri e gjithë, dhe me thonë me rallë. Duhet jetë një mision mes jush për të arruajtur dhe të rashguar, për të nëse gëshëtuar me turbofolkun, me këtole. Unë e kuptoj që një këngë mund të eksperimentohet për t'i dënë ermalit një knesi me vete, por se ka pasur vite në Shqipëri që turbofolku edhe këto elemente... Dijo, kjo është një nga tres turbofolku, sepse kjo është marë, unë e kam thonë edhe në emisionet të tjera, nuk ka lidhje turbofolku, ajo muzikë që u rrisoll atëherë që ju e quani turbofolk, nuk ishte turbofolk. Aty kishte ritëm sigurisht një këngë kur do e risjeli kompozitori, se këtu i bini në hak kompozitore, me të ndrejten. Njëri ju, përse themi që artisti edhe provon, edhe kompozitori eksperimenton. Në politikë të time, të sharojnë me një të tjetër, unë turbofolk atere kam partë të tepruar kur një këngë shqiptare i futeshin elemente instrumentale që nuk kanë lidhje me Shqipen, me Balkanin edhe me kulturën balkanike. Ty është muzikës, edhe bënde të huaja, fjellë bje, kanë komponent që i bje atere muzika shqiptare, i bje të jetë e huaj. Jo, absolutisht, muzika është e pa fundme, i përket gjithë kujtë, kështu që nuk mund të themi kufi, jo e turkut, jo e grekut, jo e... Ka elemente, muzika është e tilë. Jam dhe akord që nuk duhet tani se të themë të këndosh një këngë të Vlorës e të vendosë qifteli. Po, të me thënë, duhet gjithmonë të jesh brënda, të jesh brënda, se jam bërë eksperimente, është bërë këngë jugut, kur ka futur dhe përdore do thua shti, unë jam shumë t'akord, mua dhe më pëlqen, janë tren, risjelje. Shkove vetë anë i të krisko, do këndosh rap, unë nuk e mbyllu emisionin, nuk e mbyllu në emisionin, s'ka ndollur, bëhet për erë të parë, e përfundojmë, që duham këngë të jugu, që ka parit veriu, të hip-hop o vlasë, duham hip-hop. Hip-hop, këndoj dhe hip-hop. Hajde, Mariola Kaçani që këndon hip-hop, nuk të ndimojnë. Me iku dhe teksti hip-hop. Nuk të ndimojnë. Këndo të ne. Ore, gjigant, më thrasi babale, përshkeshë në detë. Bëje mu në male. Bëje mu në male. Bëje mu a bëje, mos e zjatë në shumë se radio ora 5 e kemi punë. Shiko, kur vje momenti, i këndojmë dhe... Ja e bërë një dhe rinë, në vajti ora 5 dhe kemi punë, unë ju falenderit shumë. Falenderit që edhe zonja u përfshi, sepse sigurisht kur gocat janë të vogla, fëmijët janë të vegjël, është ky meraku i televiziv, por ne të gjithë i prekëm gjërat, as kush nuk do të marrë rastësisht Marinën, pres lajme të mira nga ty tani, ç'të duash ti, vetëm të mira i paq.
Gjithashtu. Kujdeseni për veten tuaj dhe për familjen. Faleminderit gjithashtu. Ishte një emision që do e mbaj mend gjatë, do t'i kem sërish, këta nuk më kërkuan asnjë sepse kanë të vetmin kusht, interpretimin live dhe emocionin live dhe besoj që e përcollëm. Unë duhet të falenderoj Bullgarinë Albania që mëson veshjet time. E gjeni në Top Tani Center dhe Ring Center. Ne do takohemi nesër. Faleminderit shumë. Ky program është në YouTube, në abc news.al dhe në mediat tona sociale, ku si gjithmonë bëhet nami. Takohemi nesër. Faleminderit.